është në kuadër të vendimit Strasburgut, ka pasur një vendim gjykata Strasburgut, ku ka identifikuar se hetimi ka qenë i mangët nga shteti shqiptar, nga prokuroria e Tiranës, në atë kohë dhe gjitha instancat e tjera. Gjykata lartë ka inkorporuar atë qëndrim të Strasburgut, e ka bërë vendim dhe ka orientuar SPAK-un për të hetuar më thellësisht dhe më gjerësisht, për arsye se thuhet që nuk është hetuar në nivele më të larta, është ndaluar deri tek gardistët dhe mund të ketë dhe implikime të tjera më lart në hierarkinë e shtetit. Është vendim normal, është vendim i duhur, sepse 21 janari ka qenë një ngarkesë e pa çliruar dhe e pa shkarkuar në Shqipëri dhe në opinionin publik shqiptar, ngarkesë e cila e ka delegjitimuar edhe shtetin. Çfarë do të prodhoi ky vendim i gjykatës të lartë për sa i përket dy personazheve, Sali Berishës dhe Luzim Bashës? Çfarë do të prodhoi, në çfarë kuptimi? Çfarë do të prodhoi juridikisht për këta dy persona ky vendim i gjykatës të lartë që orienton SPAK të hetoj rolin e Berishës edhe Bashës? Juridikisht mund prodhoi, nëse SPAK-u ka sukses në hetime, akuzë penale për pengim të drejtësisë ose diçka tjetër. Pra mund shkohet që SPAK të ketë zyrtarisht një akuzë penale për Sali Berishën dhe Lulzim Bashën në lidhje me çështjen e 21 janarit. Nëse vërtetohet që ka pengim të drejtësisë nga rolin në këtë histori, ata kanë pasur implikim në mënyrën se si kanë shkuar ngjarjet. Pra kjo është ajo çfarë mund prodhohet juridikisht, jo, gjë tjetër. Thjesht me kuptimin politik pastaj mund prodhohet. Jo, në kuptimin politik, po, në kuptimin politik. Pastaj në kuptimin politik. Kjo shifet si një përpjekje për të goditë, me fjalë, opozitën, përmes një procesi të rritë ndërmarrë, nëse do me ndërmerret një etjil. Pra SPAK-u tani po godet opozitën. Do një mund të shifet si një etjil, do në referuar në vendimit gjykatës Strasburgu që le detyra, sepse kjo është një gjë e gjykuar, është me gjithë nivellet e gjysorit është të gjithë dhe kanë dalë përgjësit. Po jo, ka i vendim gjykatës lartë, dhe gordë janë, po ka i dekim gjykatës lartë. Ka qenë marë edhe më parë një vendimit gjykatës parë, lartë që kanë lanë fuqi vendimet e më pashme gjykatës apelit, gjykatës shkallës parë, ku janë adresu edhe përgjësit, kanë dalë edhe përgjësit lidhë me këtë. Po çfarë është ky vendim i ri, Ardian? Ky palët kanë të drejtë që përkundër çdo lloj ezaurimit gjithë shkallëve të ankimimit, çdo kush i interesuar po i prekur nga ndonjë vendim, shkon në Strasburg, i cili Strasburgu e ka Chelsea dhe ka lënë detyrat për kapur sistemin për drejtësinë dhe referuar këtij vendimit të gjykatës. Referuar vendimit të Strasburgut. Çfarë ka thënë Strasburgu për qytetarët? Nëse detajet nuk mund jo detaje, po në përgjithësi. Detajet lidhen me procesin, me procedurën, këto gjëra të qartë, okay. Me cenimin e me konceptin. Domthonë nuk është bërë si duhet të drejtës vdekjes. Një gjatë tillë ka pas me këto ka pas Strasburgu. Tani më ka një vendim gjykatës lartë Ardian. Çfarë prodhon kjo? Cilët kjo politikisht prodhon këtë? Don praç kosa që zotit Berisha nuk po i provohet akuza lidhe me korrupsion dhe porrin ato pozicionin e vet për kaq vitesh, për kaq muajsh, mund ngrihet kjo, për të mund të hapet një hetim dhe një akuzë ndërkohë që në po brenda sistemit të drejtësisë kjo ka marrë formë, por edhe është gjë e gjykuar dhe nuk e di tash si sa do funksionojë. Ço thotë gjë e gjykuar? A ka një vendim tani të gjykatës lartë për këtë? Po, shiko, vendimi gjykatës lartë që hap çështje për detaj apo procedurat të ndjekura, a kupton? Ndërkohë që vendimet e gjithë nivellet të drejtësisë, shkallës parë, të apelit, pa dhe gjykatës lartë. Po kanë qenë, po kjo e Strasburgut i hodhi poshtë gjitha këto vendime, apo jo? Jo, nuk i ka hedh poshtë gjitha këto vendime, absolutisht. Ai ka lënë gjykatës lartë ka rihap çështje për detajet caktuar, po ja që janë hedhë vendimet e mbarshme. Për detajet që lidhen me rolin e Sali Berishës dhe Luzim Bashës. Për që ngjelet të provuar, jo, por cilën në gjykatat e vendimet e gjykatave të mbarshme nuk kanë gjetë me fjalim tikim apo shkelje të tyre. Ajo nuk thotë nuk kanë gjetur, thotë nuk kanë hetuar. Pra kjo nuk kanë hetuar kot, po. Janë okay, nuk kanë hetuar për arsye se i e ngarkon SPAK-un me këtë detyrë për ta gjetur pse nuk janë hetuar. Okay. Avokat Ardian, faleminderit. Tani gjykata e Strasburg ka qenë shumë e qartë në atë çfarë ka kërkuar në lidhje me këtë çështje. Gjykata e Strasburg ka konsideruar specifikisht krim shtetëror 21 janarin. Dhe në vetvete, gjykata e Strasburgut ka kërkuar hetim të gjithanshëm, të gjithësisht të gjithë. E ka quajtur krim shtetëror? Po, krim shtetëror. Ka quajtur gjykata e Strasburgut. I pa hetuar. Dhe në qoftë se do duhet që të hapen kartat, aty nuk hapen vetëm për
Sali Berishën apo Lulzim Bashën, po hapen edhe për Edi Ramën. Pse? Sepse në një gjarje të tillë ka shkak dhe pasoj. Shkaku vjerdi nga zoti Edi Rama, nga protesta cilën ai thirri, sepse dhe kur merr leje për protest, ti duhet ti e di domethënë që me ligjet e shtetit shqiptar pra, do hetohet edhe Rama do duhet të hetohet edhe sipas vendimit të Strasburgut po flas. Po. Tani po gjykata e lartë ka vënë. Gjykata e lartë nuk ka bërë asnjë gjë tjetër përveç se motamo ka zbardhur, le të themi, ka shqipëruar vendimin e Strasburgut duke i kërkuar tani më SPAK-ut dhe organit akuzës që ta hetoj këtë çështje. Mos harroni një gjë. Vërtet 21 janari për pjesë më të madhe është hetuar, por për ama për njërin prej të vrarëve, më duket për Aleks Nikën, po. Për një, nuk është gjetur akoma gëzoja ose le të themi prova kryesore për të cilën do duhet që të mbylleshë gjithë kapitulli i 21 janarit. Ky akt procedural kaq idiotes në pamje të parë, le një shtek të lirë për një hetim të mëpasshëm. Çfarë do të thotë? Njihet një gjë çështje e gjykuar më parë, mund të rihapet për gjykim edhe një herë, në rast se ka një provë e cila nuk është disponuar në momentin kur është bërë hetimi. Sepse është vërtet që 21 janarin 2017 është mbyllur me vendim gjykate. Me vendim gjykatës së lartë është mbyllur. Madje nuk u bë asnjë ankim. Po. Por në momentin kur ti del një provë re, si në rastin për shembull nëse delet prova balistike që kanë çuar në Itali për predhen e zotit të vrarit Aleks Nika, atëherë do duhet domethënë që të fillojë hetimi dhe nga e parë. Tani në rastin konkret, politikisht ky hetim më tepër se cilin do vret në thojse politikisht Sali Berishën dhe Lulzim Bashën. Politikisht vret një hapje e një çështje të mëparshme sepse ata kanë qenë qeveri në atë moment. Ata hynë me një herë në hetim. Ata do hynë me një herë në hetim dhe pastaj kjo futja në hetim dhe mbajtja në një lloj presioni, se hetimi është një lloj presioni rreth. Hetimi zgjat 3 vjet për një çështje, imagjino domethënë ta lësh Sali Berishën 3 vjet të tjera në hetim për një çështje. Sa 3 vjet ishte nga 2019 deri 2020-s. Po. Ka qenë për çështjen e klubit Partizani. Ta lësh edhe 3 vjet të tjera në hetim, do të thotë domethënë që Sali Berisha ta angulishin këtë jetë duke qenë në hetim nga strategji goditjes politike për ta nxjerrë. Strategji goditjes politike, vokshi nga bipame politike, çfarë është, çfarë do të thotë, si lexohet, çfarë do të prodhoi? Më nga pikpamja politike që mund prodhoi një bashkim të Berishës dhe Bashës, sepse i bashkon në hetimi penal. Unë nuk besoj që këtu kemi një... Tu Ardianin e ke dakord, se ta janë dhonë sinjalet, kështu që... Shko, jo, bashkë në bëshkimi në halëgjimet e... Ta mëroj vokshi se ishe për të gasmuar. Është një bashkimi halëgjive në kuptimin politik. Ne mendoj se si qytetarë duhet ruaj një standart. Kur goditet e dirama, dhe shpresojmë që të goditet e dirama së më gjerë dhe së më thellë, ne themi që SPAK-u po funksionon dhe po bën punën. A nuk kemi asnjë problem, nuk themi që po goditet politikisht Partia Socialiste nga armiqtë e brendshëm dhe të jashtëm të cilët duan të rrëzojnë rendin socialist në Shqipëri. Nuk e themi këtë. Kur vjen puna të opozita, ne opozitën e duan pa përgjeshme, themi po goditet opozita. Po mund tjetë që kanë shkelur detyren dhe kanë abuzuar me shtetin, pra nuk është domosdoshmërisht goditjen ndaj opozitës, mund të jetë marrje nën përgjegjësi e politikanëve të lartë, të cilët ndoshta mbase mund të kenë abuzuar me detyrën dhe kanë shkelur ligjin. Pra duhet mbajmë një standard për gjithë. Po duhet të ketë një rallë kjo gjë se tash ku është rradha, si çfarë rradhë? Po duhet të ketë prioritet dhe prioritet është korrupsioni aktiv. Pra korrupsioni që ti merresh me opozitën Ilir Beqaj ishte aty dhe po 42 me 2 janë ato me persona. Është goditur gjithë qeveria, Ilir Beqaj, ministra të tjerë dhe këtu themi tani për një çështje për pengim drejtësie. Unë po përpiqem të bëj oponencë. Po pra, bëj oponencë, nuk ka problem. Ideja është kjo, në qoftë se do të vendosim një standard për njerëzit, duhet të vendosim një standard ligjor për të gjithë. Dhe unë mendoj që gjithë personat brenda opozitës, nëse duan të dëgjohen dhe të jenë të pëlqyeshëm për këtij populli dhe kësaj shoqërie, duhet të dinë të mbajnë standard tek përgjegjësia politike e liderëve të tyre. Unë jam dakord që SPAK-u të hetojë Edi Ramën, të hetojë Ilir Metën, të jetoj Eron Velije, për duhet të jetoj gjithë. Nuk mund të themi, kur heton nga ne, nuk vlen SPAK-u, ndërsa kur heton nga të tjerët, SPAK-u është i mirë dhe duhet ndihmuar. Mendoj se njeri ju duhet të jetë i ftohtë dhe të dalë pak për te vetës. Së mund të themi, unë se më vjen mirë që do ditë për dojë, por... Do bëjmë edhe një pytje në lidhe me këtë qeshtje,
se diun që është gjë gjykuar dhe janë marrë vendime të gjitha shkallët e gjykimit. Dhe në kriminalisti nuk ka se mbron vetët në godinën e kriminalistisë ku është detyrën kushtetuese. Janë strukturat e tjera, garda republikës, policia, të cilët kanë për detyrë tyre funksionale mbrojtjen e këtyre me ligj të tyre organik. Dhe nuk është në atributet e kriminalistit apo të tjerë që të Dakord, dakord, po ka një vendim gjykatës së Strasburgut të nderuar dhe lidhe me këtë, edhe këto, edhe niveli hierarkik i gardës apo edhe policisë, nuk i di këto detaje, a shpreh gjykata lidhur me to. Dhe nuk ka subjekt procedural, po themi politika apo kriminalisti në një çështje gjyqësore që ka të bëjë me një ngjarje të caktuar, pra, e cila ngjarje. Pra, po thua që ky vendim i gjykatës lart nuk do të po sepse shiko, nuk do të orientojë në hetimin e Berishës edhe Lulbashës dhe Edi Ramës. Politikisht ndikon siç e tha efektit që prodhon. A do hyn këta në hetim nga ky vendim i gjykatës lart? Ore, e tha kolegu, fakti që jenë presion për shkak të hetimit do të thotë që zgjatë edhe po. Kjo na intereson se ne nuk e dimë si do të shkojë kjo punë. Ndërkohë që në me ligje ka garda republikës policia shtetit, të cilët e ruan dhe kanë objektin e punës tyre çfarë, ruajtjen e personaliteteve, godina shtetërore këto. Ai është në zyrën e tij duke ushtruar detyrën, ë? Ndërkohë që i vinë sulmet, më pas nuk ishte një ngjarje e trishtë. Okej, mendon se ka dhënë urdhrin pra të ministri. Po nuk, shiko, dash gjykata që i ka provu, ç'a urdhri? Urdhrin për celluar. Po pse e ka detyrë funksionale e kriminalistit? Jo, s'tash atë. Un thash Andrea Prendi, që ka qenë si komandanti i forcave. Po shikoj, njëta gjë ndodhi me 14-shtator me zotin Nano, i cili çfarë? Iku, e la godinën e kriminalistisë dhe iku gjet, apo jo. Ndërkohë Berisha këndo borit kundër, nuk lëvizi nga vendi. Edhe ky ishte i burri fort. Po ai ishte i dobët. Po mirë, tash ti duhet me shku me pyetë. Ai neti si bushteti dhe e qytet ambasadë amerikane, qof Nanon edhe Berishën atko, e qytet bushteti dhe nuk ngritën ne akuz, po themi ndaj tyre. Apo jo, po të referohem i qëndrime dhe deklaratat që janë bërë. Aty vran katë njerëz. Pyetja ime është, kush e dha urdhrin? Nuk e di unë tash kush e ka dhënë urdhrin, po nuk ka detyrë funksionale. Kush e ka detyrë funksionale me rujt këtë mos zoti, me rujt garda republikës dhe sigurinë? Garda republikës. Po pyetin aty po ja, mos ja bëj diku tjetër. Po ne bëjmë analistë po për analistë. Politikisht e ndëruar. Politikisht është ajo që thoni ju që ndikon. Ndikon vendimi, hapja një procesi hetimor. Tu ndesha të bëj një pyetje kundra pyetje, po ti nuk duhet të shkoj po si të ecën në debati. Do të thotë, nëse gjykata ka vendosur një dënim për Ndea Prendin, që ka qenë komandanti i forcave të gardës. Po që është vendimi i formës prerë dhe cilën e ka... Po, sto, u ta ma pra në lëgjim ndryshe. Urdhra. Në që ofte se, Ndrea Prendi nuk do ta kishtë zbatuar vendimin. Cilin vendim? Urdhrin. Po është titullari vetë më institucion që e ka prodhu. Po, pa mështë do ta bënte. E ka prodhu vetë, po thotë. Mirë, ai ka prodhu, ai ka... Lupi, nëse vërtetohet që Rama ka dashtë të bëj përmbysjet pushtetit me dhunë. Po themi, po e marim në anën tjetër të gjithë. Po kjo akuzë tjetër, do të thotë që ke akuzë për krimet e armatës ose për mysin e institucioneve. Po, ajo që disa dalun është që Ndrea Prendi, sa do i zoti, burri zoti tje, se nuk e një fare. Si mos dalin për te vendimet gjukatës që janë shprej dhe kanë dhanë me vërgjit. Ore, ne jemi në analizë politike këtu, mo që është kjo, ne nuk jemi në aullën e gjukatës. Në analizë politike, së mund të bëjmë ne konsiderata ligjore për gjëra që janë shprej. Që do i bëjmë politikisht neve? Ka mu si të bëjmë një përgjit. Nëse vërteton hetimi që 21 janari ka qenë një përpjekje, sepse gjukatë lartë ka orientuar që të jetohet edhe Rama, apo jo... Ma ndërshove rrugën prapë. Po. Ide në kisha këtu. Unë besoj në atë budalikun tim, ose në atë modestin time, që ndre... Po, mirë morë, burë, më lërë jetë flasë dhe në fundë, dhe lëmë të funksionoje, burë, ta themu ka bima, po. Unë besoj, thash, në atë modestin time, në analizën time, se u s'kam fakte t'i akuzoj ata njerës, dhe s'kam se t'i akuzoj, por në modestin time them, Ndrea Prendi, ose cili do qof komandanti forcave të gardës nuk bën një veprim pa marr le të themi urdhrin verbal apo të shkruar nga kryeministri apo nga funksionari i lartë në rastin konkret ministri Brendshëm. Ku është të thonë kjo? Në hierarkinë e shtetit shqiptar më nuk është provuar kjo mëzëtri, nuk është provuar. Kjo amendësime me thënë që un kam këtë edhe kjo praçkosa shi nuk është ngrit. Po e sa po e thash, më burrë, më zëmë qëtite më va. Avokat dhe njerë. Ajo që po themë unë që Ndrea Prendin, duke qënë se një ditë më vonë, Sali Berisha, Ndrea Prendin, nuk pranoj ta ekzekuton të vendimin e prokurorisë për arrestimin e tia, pra e mbrojti me isti kam.
E mbrojti më, në 22 janar. Po e ke bërë detyrën e vetë, më zëtëri, bërë detyrën e vetë. Po mi, ma lërë të ngrejë unë një akuzë, po mbaroj të bëjë më një teori konspirative. Ja, si kur cili ka detyrë funksionale me Rujt Godinën, apo personalitetin. A ka mundësi të ngrejë një teori konspirative, po kotë. Ti ma lejon mua ato? Absolutisht. Dhe unë po them për deduksion, duke qenë se në 22 janar, Sali Berisha, aso kohë kryeministri, pengoj. Edhe në krah të tij edhe Lulzim Pasha, aso kohë ministri i brendshëm, pengoi prokurorin dhe policin arrestimin e Ndeja Prendit. Unë për deduksion them që nuk ka qenë Ndeja Prendi që ka marrë urdhër me pretendimin në atko që ky ishte përpjekje për grua shtetit. Po. Dakor, mos sepse del harrohet shpesh kjo po, në debat. Dhe unë them që Ndreja Prendi sado guximtar që të jetë dhe sado që ta njohin ligjin, unë besoj që nuk ka shkuar pa një urdhër duke qelluar mbi turmën. Po. Ose po ta marr krahun tjetër. Po të them sikur Ndreja Prendit mos kishte ose ushtarët e Ndreja Prendit mos kishin zbatuar vendimin, dhe, do kishin bërë shkelje këta? Për mos veprim. Për mos veprim? Por nëse do ishim në kushtet që pretendon, të pakën ka pretenduar më njëherë për ishte një janari zoti Berisha, ne kemi bënë me një grusht shteti. Ato vrasje janë të justifikuara jo, nëse do ishte pretenduar jo, për grusht. Jo, janë fare, sepse kthehemi te 14 shtator. Kjo është pyetja. Kthehemi te 14 shtator 1998-s. A ishte 14 shtator i grusht shteti? Po, ishte grushteti zotri i nderuar se qeverisja i po, kuaj gjitha, te radio televizioni shqiptar që ishte i vetmi mjet publik në atë kohë, i vetmi punëpunësua, kur sot do ngrihet opozita me grushtetit të supozohet ta mundot ta e Tiranë, po ta mundot ta them një fjalë, një minutë, po zot duhet përtas këtu vëlla që ta marrim kjo një pyetje, sigurisht Ardian, nuk është provuar gjykata ajo. Në 11 korrik opozita ka dalë pafajshëm atë. Vetëm një minutë Ardian, në 11 korrik opozita është para kryeministrisë në orën 8. Po. Tenton të bëj grua shtetit marr me dhunë kryeministrin. Çfarë po, duhet bëj garda? Të mbroj institucionin deri aq sa e lejon ligji. Ligji e lejon gardën që nëse i rrezikohet jeta e Edi Ramës nëse është brenda, çfarë do? Po ta mbroj, ta marrin, ta çoj diku tjetër. Nuk ka të drejtë. Po si të vrasin njerëz më? Ora po nderuar. Po se ka, po jo pra se ka. Dhe un po them ty, në rastin konkret se vendimin e gjykatës. Ma le ti merresh me vendimin e gjykatës, ne po flasim për politikë, ti vazhdon me vendimin e gjykatës. Ky më bëri pyetje mua. Ma bëri analogji, grua shteti 21 janar, grua shteti 14, unë do ta shkaj 14 shtatorit. Në rastin konkret, në rastin konkret në 14 shtatorit, grua shteti bëri PD-ja. Në 21 janar grua shteti bëri PS-ja. Jeni dy raste analoge dhe un po them po, mërë zotrinë, si që ka qënë 21 janar, ka qënë dhe në 14 shtator. Në 14 shtator... Pra garda nuk ka të drejt... Po, në 14 shtator, Sali Berisha e zboj e Fatosnanon. E mori të gjitha. Sa ndenjin qeveri, mërë burë? Asë 24 orë. Oke, e qartë. Këtë po plasim. Tani, nuk e di, kemi kalu po... Vendimit të gjykatës, vendimit për ta mbyllë. Vendimit të gjykatës, dhe të tjera, janë shprehur edhe për ligje, për misimin e ligje, për qopë për armëre e bërgatë në Republikës, për mirë përsaktimin e detyrave dhe... Po, po. Në pra ta thashu që vendimit e gjykatës kanë rëndësi, në kuptimin se si e kanë trajtu qeshet dhe qëfar vendime që janë marë. Për që në ta themi e zgjë e gjykuar, ku lidhë me pyten për tentativat për grua shteti ku po, qoftë i 14 shtatorit po edhe ore zëm nesër nuk ka shprovu në 11 korrik nuk ka shprovu grua shteti në 11 korrik ngrehet ka një strategji për me marr pushtetin me dhon strategji sa ajo është nëse ka çfarë duhet bëj garda ajo është diçka protest paqësorë dakor nuk po them për 11 un po them për analogji domethënë sepse dua shpesh tash ti përgjigjen do ta japë për debatet publike vetuset e garda që referon ligjit organik më zotri ka pavarësinë e tyre në ushtrimin e detyrës pavarësi ligjore pavarësi hierarkike që kanë të bëjnë me ushtrimin e detyrës, me detyrat mirë përcaktuara. Okej, okay, u kryen. Po ka një diçka që dallim me ligjin për policinë, është dallim ata e prodhojnë vetë urdhrin po thua.